Me që askush nuk e bëri, më takon mua ta bëj sot. Falenderoj Republikën e Francës, që nderoj emigrantët shqiptarë Edi Rama për sjelljen shëmbullore që ka bën Francë gjatë kohës emigracionit. I dhan legjion e nderit. Sepse ne në Francë sjell mirë si emigrant. Edhe fakt unë e di. Edhe prandaj është i vendi madh Franca, së nderon dhe emigrantë huaj. Mori legjion e nderit në Francë, erdhi në Shqipëri u bë kryeministër, hyrën legjion e turpit. Nga legjion e nderit në Francë me Ismail Kalaren, legjion e turpit në Shqipëri si kryeministër me Mark Frogun e me Elvis Roshin, edhe me Van Gjush Dagon. Si lo qoftë, duhet falëruar Franca, që i nderon më mirë se ne, emigrantë huaj.